Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. E bleu 500.000 euro, përfshihet në flakë apartamenti i Francesca Muratit. Një incident i rëndë ka ndodhur pasditen e djeshme në një nga zonat më të njohura rezidenciale të kryeqytetit. Sipas burimeve, apartamenti i ish-banores së Bigut Francesca Murati është përfshirë nga flakët në zonën Lakeview vetëm pak ditë pasi ajo kishte finalizuar blerjen e tij. Mësohet se banesa e blerë për një vlerë rreth 500.000 euro është dëmtuar, ndërsa deri tani nuk janë bërë të ditura arsyet dhe shkaqet e zjarrit.